Tirana zyrtare kërkon vimin e dialogut mes Prishtines dhe Beogradit me garancinë e partnerëve të SBA-s dhe Bashkimit Evropian. Në vizitën e tij të parë zyrtare, kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauko Njufca u dha një mesazh të qartë zyrtarëve shqiptar, duke u sillë në vëmendje se ka ardhur koha që politika mes dy vendeve të jetë e një kombi të vetëm, ndërsa kryeparlamentari shqiptar pas takimit me homologun e tij u shpreh se Kosova është në anën e duhur të historisë. Kosova është në anën e duhur dhe drejt historisë, është Serbia që ka kryer gjenocid dhe sot përpiqet të glorifikojë kriminalët e vet që i kanë mbrojtur dhe i kanë fshehur. Ne deri tash e kemi një bashkëpunim vetëm të një niveli të fqinjve të mirë, por unë mendoj që bashkëpunimi duhet të ngritet në një nivel tjetër, e që është bashkëpunimi mes dy vendeve të cilat konstituojnë të njëjtin kombë. Të njëjtin qëndrim Konjufca e ka përforcuar dhe pas takimit me kreun e Partisë Demokratike, i cili solli në vëmendje nevojën për një qëndrim të përbashkët për politikën e jashtme mes Tiranës dhe Prishtinës, ndërsa për lulëzim bashën më rëndësishme është vijimi i procesit të njohjeve ndërkombëtare për Kosovën. Prioritet mbetet vazhdimi i njohjeve ndërkombëtare, anëtarësimi i Kosovës në institucionet ndërkombëtare dhe përfundimi me sukses i dialogut midis Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Me zëra të ndarë, të fragmentuar, kemi përjetuar vetëm dëme të dy shtetet tona. Kosova po përballet me qëllimet e Serbisë, të cilat rezultatin përfundimtar synojnë ta kenë destabilizimin e Kosovës dhe krijimin e një entiteti territorial sërb brenda Kosovës e të kontroluar nga Beogradi, duke e hapur edhe planin e Atisarit. Gjatë takimit me Konjufcën, presidenti Ilir Meta i bëri thirrje Bashkimit Evropian që të liberalizojë vizat Prishtinës, pasi sipas tij është një domosdoshmëri për qytetarët e Kosovës dhe për vetë rajonin.